Mihal Deliorgji, njeriu i tragjedisë së Gërdecit që ka shkaktuar 26 të vdekur mes punëtorëve të thjeshtë, del prap në skenë. E tani si pronari trualit ku prej ditësh ka nisur dëbime me forcë si familjeve rome, pasi në këtë trual do të ndërtohet një kompleks pallatesh. E para që ka zbuluar emrin e Mihal Deliorgjit, ka qenë aktivistja për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, Elsa Ballauri, duke folur në studion e një report. Pronari i cili e ka marrë, nuk di, më duket është ky Deliorgji, në mos gaboj, është personi i cili ka marrë pronën në posedim dhe që është ai i cili ka vepruar, ai i ka larguar njerëzit. Sot kamera jon ka filmuar pikërisht Deliorgjin brenda zonës së rrethuar, ku do të ndërtohet kompleksi pallateve të shumë përfolura. Pavarësisht se urdhëruar ndërprerja e menjëhershme e dëbimit të romëve dhe pezullimi i punimeve, një report ka mundur të filmojë krejt të kundërtën. Punimet vazhdojnë, romët kërcënohen dhe të gjithë këtë operacion e drejton vetë Mihal Deliorgji, i cili veç romëve kërkon të dëboj edhe median. Është pro private zonjë, mos lajmëroj policinë, nuk e të drejtë shkeli shkutruna, vazhdo jashtë. Por, ndërsa Hysni Burgaj urdhëroi mbrojtjen e tyre, asnjë patrull policie nuk duket pranë tyre. Deliorgji vazhdon pa përfillur këtë thirrje, ndërsa romët kërcënojnë. Ne do bëjmë një krim të madh. Ne do bëjmë një krim të madh se si s'ta mbështet qeveria dhe ne do bëjmë kriminalit të fëmijëve. Do marrim fëmijët, do t'i djegim në mes xhadës që të marrë gjithë qeveria të marrë masa për ne. Ne kanë thonë dilni se ne do punojmë të bëjmë përfundimin të pëllar. 82 vjeç që jam, ku të vdesun? Rrimë. Me ujë mbajmë.